Po. Dhe? Pa, ti me Kadria po thojnë mirë, po nuk është gjesti mirë. Po? Me konë farë burri, me konë farë djali, apo femna, tëna jo femën aty mjedis parlamentit me gjujt kryeministrin, diçka s'është e hijshme. Çka ka bon, Albini ka bon për mangacione me po? këto gjëra tjera, o konë tjetër gjo. A për qëta nuk o ka bon Albini për parlamente, për... Kush mendon se po e bën bllokadën në kuvend? Vetëvendosje apo? Të gjithë. Të gjithë bashkë. Të gjithë bashkë. Këta nuk bin dakord, ky nuk do me u lshu edhe na kanë lonë qështu. Po, mirë. Faleminderit. Të përshëndes. Ka gjo, ditën e mirë. Tung, e papranu.